Për të biseduar rreth organizimit të këtyre kurseve, ne kemi ftuar në studio kryeimamin e Këshillit Bashkisë Islame të Gjakovës, Visar Efendi Koshin. Mirëmëngjesi, mirë se erdhe. Mirëmëngjesi, mirë se u gjeta. Për çfarë aktivitetesh bëhet fjalë dhe sa jeni bërë gati për ta mbajtur këtë aktivitet, për ta zhvilluar këtë aktivitet? Sigurisht, ashtu si që dhe thot ju, që gjatë këtyre muajve të kaluar kemi pas disa vështërsit kanë qenë të formave të ndryshme, si dhe mos të izolimit, mandej të mbylljes së xhamive, mos faljes së bajramit, por edhe mos zhvillimit të aktiviteteve të mësimbesimit fetar që i kemi në për xhami. Mirë po, me hapjen e shkollave dhe me hapjen e mësimbesimit fetar, ne kemi planifikuar që të bëjmë një mësimbesim fetar për fillestar, pra të nivelit të parë, që nënkupton mësimin e lëndëve të cilat janë vetëm për ata të cilat janë nismetar të mësimeve, edhe pothuajse të gjitha xhamit do të involvohen në këtë aktivitet nga imami, dhe numri nuk do të jetë i madh, sepse meqenëse jam të shpërndar në të gjitha xhamit, nuk besoj që do të shkojë numri 10 deri 20 fëmijë, por nëse ka variante të tjera ne mund t'i zhvillojmë në të ardhmen, duke shikuar edhe situatën që e kemi në teren. Në këtë rast, dua të them që këto ditë, pra nga dje, sot dhe nesër, por edhe në ditët në vijim, do të filloj regjistrimin nxënësve në për çdo xhami, tek imami i xhamis, apo në zyren e Bashkisë Islame në Gjakov, pra në Vakëf, si që themi ne, dhe me regjistrimin e fëmijut, ne do t'ju njoftojmë, apo do t'ju tregojmë që mësimi do t'jetë ditën e shtunë, nga ora 11 deri në ora 12:30. Pra 1 orë gjys është mësim, kryesisht i ndar në 2 orë mësimore, dhe gjatë kësaj do të ketë edhe aktivitete relaksuese, pra duke kuptuar edhe nivelin e fëmijës. Mirë po, gjatë zhvillimit të procesit arsimor dhe mësimdhënies, fëmiu nuk do të angazhojmë në shkruarje apo në marrje të shënimeve, por gjithsesi do të jetë gjithmonë duke vëzhguar, dëgjuar, pra duke marrë shpjegimet e temave të ndryshme që kanë të bëjnë me besimin, me moralin, pra edukatën, mandej kemi me rregullat fetare, adhurimin dhe në fund edhe me shëmbëlltyrën e Muhamedit alayhis salam, duke marrë shembuj të ndryshëm në jetën e tij në situata të ndryshme që ndërlidhen me edhe me nivelin apo me moshën e fëmijëve të cilët i kemi para vetes. Dua të theksoj vetëm edhe një gjë që në fund ata të suksesshmit pas 3 muaje do të pajisen me certifikata të suksesit dhe do ta organizojmë edhe një shëtitje varësisht prej situatave që na tregon koha ose jemi në atë situatë. Nuk do të ketë mësime të shumta, pra nuk e kemi qëllimin të mësojmë dhe të japim maksimumin, por gjatë këtyre 3 muajve, pra janë 12 të shtune, sepse e shtunja e tretë e muajit nëntor është festa 28 nëntorit, nuk do të ketë mësim në atë ditë. Kështu që na bie 12 të shtune dhe çdo të shtune do të marrim pikë nga pikë duke e edukuar brezin më të suksesshëm që presim të ardhmen ta kemi ardhmërinë tek ata që janë fëmijët tanë. Do të thonë kurset organizohen vetëm ditëve të shtune. Po, kurset organizohen vetëm ditën e shtune, në ora fillon në orën 11 dhe përfundon në orën 12:30. Është kjo hera parë Visar që organizohen kurse të tilla apo ka qenë edhe viteve të tjera? Ka pas edhe kurse të tjera, të cilat kanë qenë kryesisht individuale nga imamet, por janë të niveleve të ndryshme. Pra, ka kurse të cilat janë të niveleve më të larta, duke marrë parasysh edhe moshën, mandej gjinin, sepse kemi edhe departamentin e grave që ato janë angazhuar në mësimdhënien e nxënësve ose grave të qytetit tonë, por për shkak të situatës, ne e kemi pas të pamundur të organizojmë gjë të tillë, edhe pse herë kemi pas disa lëvizje, siç ka qenë edhe mësimi online, në disa grupe, kemi informacione që janë mbajt dhe janë mësu nxënësit apo gratë duke e i mësuar shkronjat e Kuranit, leximin e Kuranit, komentimin dhe shpjegimin e saj, e pyetje të shumta që ndërlidhen me komunitetin ose me shoqërinë
e cila ka organizu në këtë rast departamenti i gruas, me të cilën edhe falenderoj sepse nuk janë shkput për asnjë çast. I kemi dy teologë të diplomuara, të cilat vazhdimisht kanë qenë në aktivitetet e tyre sa i përket gjinisë femërore. Mirë po, në aspektin e tani po them burrave ose xhamive, ne kemi pas një handicap të madh për shkak të kohës dhe situatës që kemi pas, dhe tani po shfrytëzojmë rastin që bilim gjatë kohës së pushimeve, pra të një të shtune të ndalin fëmijët dhe të edukohen spaku, sepse kemi nevojë për edukim, kemi nevojë edhe për kulturë, kemi nevojë edhe për tema të ndryshme të cilat kryesisht kanë të bëjnë me shoqërinë tonë. Pra nuk ka të bëjë diçka që do të jetë e tepërt, përkundrazi do të i prekim me shumë përpikmëri të gjitha ato tema dhe që janë të rëndësishme për shoqërinë tonë. Kryeimam, ta shfrytëzojmë rastin t'ju pyesim edhe a ka diçka aktuale në Këshillin e Bashkisë Islame, çfarë po bëhet? Po shohim janë ndërtuar disa xhami, është në ndërtim një tjetër, si është puna, si po ecën kjo dinamik? Sa i përket zhvillimeve të infrastrukturës së Bashkisë Islame në qytetin tonë, i kemi pas disa punime, do të kanë qenë duke u kry, dhe faleminderit Zotit, ato punë janë kry dhe janë hap të tri xhamit, xhamia Kusar, Sef dhe Mulla Jusuf, dhe janë në shërbim të popullatës, dhe gjithashtu i kanë imamet e rregullt. Gjithashtu një xhami në qendër të qytetit, siç është xhamia e Mahmud Pashës, në qershin e vogël, është duke u restauru, mirë por restaurimi i tillë nuk nënkupton ndërtimin plotësisht nga fillimi deri në fund, por këto punime zgjasin disa, janë disa vjeçare. Prandaj kjo neve na shqetëson, mirë po në anën tjetër, meqense janë hap xhamia të tjera, neve na mbulon nga që t'ju shërbem, domethënë besimtarve edhe ditën e xhumës, por edhe çdo ditë që të jenë të hapura në çdo moment kur thirret e zani ose është koha faljes së namazeve. Duhet të them edhe këtë që xhamit luajnë një rol jashtëzakonisht të mirë në aspektin jo vetëm fetar, por duhet kuptuar në aspektin social dhe shoqënor, sepse aty ndërthurën shumë gjëra të cilat shpeshherë njerëzit nuk mund t'i shfaqin, edhe në familjen e vet. Mirë, po në xhami mund të marrin këshilla, mund të marrin mësime, mund të marrin edhe përvoja të njerëzve të cilat shpeshherë na neve na ndihmojnë që ti të kalojmë edhe situatat e vështira që kemi në jetë. Si keni të kaluar këta 6 muaj të masave anti-Covid? Po, këto 6 muaj në fillim kanë qenë shumë të vështira, në fillim, edhe me njëherë Kryesia e Bashkisë Islame në Prishtinë, do të thonë qendra, ka marrë me njëherë urdhër që, ka dhenë urdhër që të ndërpritën të gjitha aktivitetet fetare edhe faljet, e organizuar në xhami, duke parandaluar sado kudo, dhe kanë qenë jashtëzakonisht të suksesshëm këtë pikë, sepse xhamati jon, përkundër dëshirës së madhe që kanë qenë të lidhur me xhami, e kanë kuptuar situatën dhe ju kanë përgjigjur pozitivisht thirrjeve tona dhe thirrjeve të gjithë atyre të cilët kanë kërkuar, sidomos instituti i shëndetit publik, edhe i kanë mbajtur të gjitha ato rregulla. Mirë, po më vonë e filloj pak kësaja një loj lodhi ose një loj moskuptimi i drej, sepse situata filloj pak a shumë të ndryshoj, edhe ka fundi vërtet ishte sfiduse. Mirë, po prapë se prapë ne po përpishemi që ta mbajmë distancën në xhami, jenë të shënuara vendet, është dezinfektusi, maskat, thot gjithsesi hoxha, mizini dhe gjematet, mund ketë raste sporadike ose eventuale të cilet ndonjë kalimtar rasti ose dikush që nuk e ka masken me vete, mirë po, gjithsesi jemi të kujdesshëm që në faljet e përbashkëta, pra në xhamate, të kemi kujdes në këto situata. A ka pas të regjistruar ndonjë rast që ndonjë pjesëmarrës në rritet fetare që bëhen nëpër xhamit jeti infektuar? E kemi pas disa raste, fatkesisht. Një rast edhe nuk ka shumë me mbijetu, pra ka vdek. Inshallah Zoti ka marrë mëshirën e vet. Ky ka qenë një rast i rëndë,
Mirë po, me smundje shoqëruese, janë përpjekë edhe mjekët edhe gjithë, mirë po, nuk ka mujtë me... Kryesor, ju si bashkësisë jam, i merë një masat gjitha, me dezinfektus, me shënimin e... Gjithsesi, me një herë, edhe është interesant, edhe këta me thonë, që momentin kur dikush është i sëmur, ose ndin vetën keq, nuk vjen gjami. Pra, ne kemi edhe regullë fetar, që dikush nëse nuk e ndjen vetën mirë, qoftë edhe gripi zakonshëm, nuk duhet vinë gjami që të smurën të tjerët. Të tjerët. Pra, kjo është edhe ajo, si me thonë, kultura dhe edukimi jonë, si shoqni. Mandej, ne kemi pas edhe një tradit tjetër që të shpërshëndetemi me dorë, me afërsi, mirë po tani kemi largu këto dhe përshëndetemi me dorë në zemër, e që është pak ma letë, të të ti të i kalonë situatet e tila. Faleminderit. Faleminderit shumë. Suksese.